Unë si qytetare e Gjakovës, në atë kohë luftës, më kohën 9 vjeçë në 8-9 vjeçë, më ka rrasë shumë pak mi përjetu luftën, më thoni, më kohën e re besaj. Në atë kohë, në pjesën ku kena jetu, na u kohën kreqa pjesa, dhe ku më pasë shumë traumë. Por, me qenë se më ka rrasë disa herë mini historit edhe më pat kisha nevoj mi marrë qatë energji, kisha nevoj më mi shumë thyne, kisha nevoj me kajtave dhe kisha nevoj krecant me përjetu qysh ato e kanë ni për një kod gatë edhe vazhdojnë mi ni. Kështu që vendosa me shku me folë për një vjetë për mi marrë qatë energji, për më shprejti, por është një pjesë e, dhe më thonë, vitin 2021 që ka ndodhë, jëmë konë shumë e thynë në qatë kohë, nuk di me ta përshru që farë energji jëmë ka jopë. Se po, në të rikën, ndështëta në rëfimet cilat ti ke dëgju, cilat ka qenë ma e prekshme për ty, cilat fjallë kanë qenë më trana për ty që të kanë bo me unije e thynë e qysh e thejave të vetë. Sa në gjithë harë prekina, kur... Më ka lidi emocionit të pa shmangshme, kështë që... Ka disa rëfime që në gjithë mund luftat prek në kretë format, po u po një rëfim, për shemë, pra nonën e morin, edhe nojin, një dhe në konë dhomë, konë një fëmi, një bebë, në djepë, pra djepën e kallën komplet me bebë, edhe nona dikur për në vetë vrasje. Nuk ka... është e pa përbalushme edhe për nanën, po edhe për neve, ndërshta me i dëgju këto histori. Po mas ne, Tina, me më tregu që shka shku krejtë procesi i kësaj pune, me qenë se tregove që për një periudhë, një vjeqare, ti je mundu me dëgju rëfime prej matë ndryshmeve, që mas ne me mujtë me i rikëthy në punime arte. Besoj që ja ku marrit qëllimi u konë që generatat dhe reja me ditë që ka ndodhë. Shumica nuk e din, nuk e din që për moshe je. Po nuk e din, nuk e din që ka ndodhë. Mesajë u konë që më këfil pak popullion që është që to ka ndodhë. Jeni të e gëzu lirin që u konë me shumë sakrificë. Po që shështë pritë krejtë kjo ekspozitë Tina me nga të regu prej krejtë njerëzve të cilët nështë ka nërë dhe kanë vizitu edhe normalisht që po besoj që shumica bashkë me ty edhe kanë përjetu ekspozitën. Konë një ekspozitë që ka pas shumë buj, e di që ka pas shumë artista që kënë mundu në krejtë format të ndryshme që pjesën e personave të pagjetën, gjareve që kanë ndodhe në Kosovë mi shprej për mes artit. Në skulptura është pak ma ndryshë, se skulptura ose dishka nuk tale janë fort më shprej, po unë e këmë gjithë me todhe, për shembo, këmë marrë rëfimin e nënës Fërdënie, që ka të regu që nuk i ka më familjarë të vetë, këmë marrë dorë nënës Fërdënie, bashkë me 5 duar tjera që i ka simbolizu fëmijët e vetë, i kom kristalizu, i kom bësit si njërë si puna ujit. Pa mërësisht që nuk janë në është ta prezente, nuk i njim, po e kohet forcën e vetë që ka gjuqë a fetin aqetë.